One shot. Let's go, let's go. You know that I won't lie like this. I don't wanna hide everything, like say that we're just friends, but no friends don't kiss. I feel my body giving in. You want my heart. Francesca, mirë se erdhe në Bordeaux. Hi Bordeaux, faleminderit për ftesën. Takimi yt i parë me Bordeaux ka qenë kur ke qenë e njohur si Miss dhe u prezantove me një gujë turistike për Birminghamin. Si e kujton atë eksperiencë? Ishte shumë e lezetshme, kur më kanë kërkuar të krijoj diçka për Bordeaux, e mora me shumë qejf dhe ndava të gjithë eksperiencën time që kisha kaluar në një fundjavë të bukur në UK. Pastaj nisi Big Brother VIP dhe u zgjodhe një tjetër Francesc. Si e kujton daljen nga shtëpia dhe impaktin e parë që pate? Impakti I parë kur dola nga shtëpia ishte, nuk e di, më pritën njerëzit me shumë dashuri, dilja në rrugë, njerëzit më ndalonin, më përqafonin, më thonin vetëm fjalë të bukura dhe realisht jam ndjer mirë dhe ishte pak e çuditshme kjo pjesë që kur ti je brenda ti thjesht duke jetuar një eksperiencë dhe del jashtë kupton se çfarë impakti ke patur në publik, ishte realisht shumë e bukur dhe jam shumë e lumtur që mora pjesë në atë lloj gjëje. Kush të kishte munguar më shumë brenda shtëpisë? Patjetër djali, të rish gati 4 muaj pa bebushin, ishte mund të më gjëja më e vështirë që kam kaluar, qaja çdo ditë në tualet, para se të fleja gjumë kur ushtria, më rriteshin lotët nga malli që kisha për te, po ishte pjesë e gjës. Nga ajo kohë deri më sot ka ndryshuar shumë gjëra. Ti vetë çfarë ke ndryshuar? Mendoj se që kur kam dal nga shtëpia, kam ndryshuar totalisht si një person. Mendoj që kjo eksperiencë më ka bërë shumë mirë sepse ndjej veten sikur kam bërë ndoshta një detox nga jeta ime, ku kisha kohë që të isha në një ambient larg gjithçkaje dhe të mendoja për çfarë doja, çfarë kërkoja, si më kishte shkuar jeta deri më sot dhe kur dola nga ajo shtëpia, isha shumë e qartë se çfarë duhet të bëja me veten time dhe mendoj se si eksperiencë më ka ndryshuar jashtëzakonisht shumë dhe tani e ndjej veten si realisht një Francesc tjetër, shumë e motivuar, shumë e qartë me vendimet që do marri, e dedikuar tek djali, siç ishte edhe më parë patjetër, dhe shumë e bindur për njerëzit që kam përreth që më duan, sepse kjo eksperiencë realisht e tregon se kush të do në të vërtetë. Sa e gjen veten në diell? Unë e diell kam patur 2 eksperjenca shumë të bukura, një te She's on Top dhe e tjetra tek programi I ri që ishte pa filtra dhe kam shijuar jashtëzakonisht shumë dhe si eksperjenca ime e parë në televizion, në botën e medias, mendoj që ka qenë një ndër eksperiencët më të bukura dhe më të larta që mund të ketë një fillestar si puna ime, le të themi, dhe kam shijuar shumë. E vetmja gjë që më vjen keq është që ndoshta nuk kam patur dhe aq shumë mundësi të shfaq Francescën e vërtet. Patjetër në Big Brother ka qenë jo reality, domethënë ajo është pjesë e gjës në kuadër të situatës së cilën je. Prap tek She's on Top ti je në një pozitë që je e detyruar të komentosh ose të japësh ndoshta opinionin që ti në vërtetësinë tënde ndoshta nuk do I shpreje. Edhe gjithashtu tek pa filtra, sado pa filtra le të themi mund të jemi, ajo është një program argëtues për të ndjekur nga njerëzit dhe nuk mund të jesh ti një personazh 100% I vërtet siç mund të ishe në realitetin tonë. Më vjen keq që ndoshta njerëzit s'kan patur mundësinë të njohin Francescën e vërtet. A ka një format që mendon se do të rrinte më mirë? Nuk është se e kam menduar shumë, mendoj që jam një person që më përshtatem dhe mund të ketë shumë gjëra që ndoshta edhe mund të më përshtaten. Cila është rutina jote e përgatitjes përpara një emisioni? Gjëja e parë është që shkoj te grimi, që bëj make-upin dhe flokët, atje kemi si gjithë vajza që kemi dëshirë të dalim bukur në ekran, shkojmë, grimohemi. Kam qejf të dëgjoj muzikë, që të futem në një mood të mirë, të pi patjetër kam shumë qejf këto pijet me gaz, I dashuroj, ato I kam me vete gjatë gjithë kohës. Dhe
Ndihem shumë mirë që aty ku shkoj që bëhem gati, gjej një staf fantastik që gjithmonë më jep një energji pozitive dhe bëjmë gallata, qeshim që kur të shkoj në studio të jem gjithmonë në mood që t'jap energjinë sa më mirë. Veshjet janë një pikë e fortë e jotja. Cila ka qenë veshja më e shtrenjtë që ke veshur në një program? Në fakt një gjë që unë e diskutoj shpesh me shoqet e mia është sa virale është bërë kjo situata e veshjeve ose gjërat që unë kam veshur, dhe sa shumë komentohet vlera, çmimi dhe më vjen keq që ndoshta disa herë mund të komentohem si një mendje madhe ose një vajzë që harxhon shumë lekë dhe ndoshta mund të perceptohet si arrogancë, nuk e di, por në fakt realiteti është që unë si Francesca gjatë kohës që kam qenë në Big Brother, ku nuk kam folur për çmimin e veshjeve, ku nuk kam folur për marka që unë blej, unë bëj, unë kështu dhe ndoshta kjo perceptimi që është krijuar nga jashtë, që është diskutuar nga publiku si gjë, ka lënë një përshtypje sikur unë jam një vajzë e tillë që kam qejf të shpenzoj shumë lekë dhe të kem shumë gjëra të shtrenjta dhe kam një jetë shumë luksoze, por në fakt jam shumë më e thjeshtë në realitet. Nuk është se para kam qef të diskutoj shumë çmimin e veshjeve, sepse mendoj vlera nuk është rëndësishme është sa mirë ndihesh ti në atë gjën që ke veshur dhe sa konfidente të bën ty të ndihesh. Por me që ra fjala dhe doni patjetër një përgjigje, ndoshta veshja që kam veshur natën e finales të Big Brotherit që kapi, si që dim ne, çmyn e madh, po ndoshta nuk konsiderohet veshje se ishin bizhu të bukura që kisha veshur që ishte ajo që bëni diferencën. Për çfarë shpenzon më shumë në paraqitjen tënde? Në fakt ato që më njohin në realitet e dinë që unë nuk është se jam shumë e fiksuar me pamjen time të jashtme, mundësisht në përditshmërinë time dal pa make-up fare, shumë e thjeshtë me xhinse. Gjëja për të cilën unë harxoj më shumë janë aktivitetet që unë kam qef t'i bëj për t'i dhënë sa më shumë jetë jetës time, le të themi. Unë kam nisur një kurs kalerimi dhe për këtë hobi që kam, më pëlqen të harxoj te kjo, sepse mendoj që është më rëndësishme të harxosh për këto gjëra, të futesh në një sport tenisi, të bësh një kurs kalerimi, ndoshta klasa pilates, sport, që janë gjëra shumë të mira për t'i ushqyer sa më shumë mendjes dhe për t'i dhënë sa më shumë ngjyra jetës, se sa të jemi të fiksuar për sa të bukura jemi. Se kur ti e zbukuron veten tënde nga brenda dhe bëhesh një person sa më interesant, pamja jashtme pastaj bashkangjitet. Kush ka qenë inspirim për ty në veshjet e tua? Me thënë të drejtën, nuk është se kam një person specifike për të cilën unë marr shumë inspirim gjëra. Unë mendoj shumë pak për veshje dhe kjo është e vërtetë, se njerëzit ndoshta mendojnë që unë rri, mendoj që të jem sa më e kuruar. I fus, me thënë të drejtën, një menje të lehtë, mundësisht këto veshje gjërat i përgatis një ditë, maksimumi 2 ditë para, që e le nganjëherë dhe në moment fundit që të më të hap dollapin që mund gjej në gjë me vesh. Kështu që nuk është se spenzoj shumë kohë online duke parë, duke marrë inspirim, jam siç më kap. Parfumi yt i preferuar? Gjyshja ime më ka thënë që kur nuk duhet të tregosh se çfarë parfumi ti ven. Kështu që parfumi im aktuale nuk ju a tregoj, po marr sugjerimin e nonës. Por ditë të them që kurdo që shkoj unë me atë parfum dashurohen njerëzit, por momentalisht e bashkangjitur një parfum që kam 5 vite më shumë që e përdor me Tiffany, parfum që po e përdor momentalisht. Në fakt e kam me vete, kisha në çantë që e marr, është si aromë pudrë, shumë e mirë kjo e Tiffany, dhe ka një aromë pastërtie, mund të them, është super cute. E maj me vete ku dokte dhe e kam spritz që e kam për top-up kur kam raste. Marka e preferuar? Jo markë të preferuar, po mund të them stilist ose brand të preferuar, për mua është Zimmermann. Besoj është pa qartazi, jam diskutuar shpesh për veshjet e Zimmermannit. E dashuroj çdo veshje, çdo koleksion që ato nxjerrin, kualitetin e gjitha, për mua Zimmermanni është thjesht më shkon shumë me mënyrën e jetesës, me stilin, me vibe-in tim. E pëlqej shumë. A ke një blogere që të frymëzon?
Po, patjetër. Më pëlqen shumë Tamara Kilani, që e ndjek në Instagram. Ajo ka shumë followers, është një influencer që ka shumë vite në treg dhe gjithmonë më pëlqen sjellje që gjithmonë më pëlqen gjëra që ajo sjell në industri. Prezantuesja që ke idhull. Nuk është se kam ndonjë idhull të tillë në televizion, me thënë të drejtën. Programin që ta argëton. Me thënë të drejtën, nuk është se para shoh shumë programe. Preferoj të shoh vlogs në YouTube, intervista në YouTube, podcaste në YouTube. Kryesisht shoh shumë programe, gjëra, sjellje të reja në YouTube, ajo më argëton shumë. Televizion nuk është se kam shumë kohë, kurse në YouTube paktën e hap në telefon kur jam duke hëngër drek. Ka raste dhe kur jam në makinë, në vend të dëgjoj muzikë, dëgjoj podcaste dhe më qetëson dhe më jep ndoshta një frymëzim për të bërë gjëra të bukura të reja. Filmi që të bën të qash. Një filmi im i preferuar që e dashuroj shumë është Braveheart. Gjithmonë ajo pjesa që ja vrasin nusen e tij të re të dashuruar dhe ai pastaj çohet dhe kërkon revenge për dashurinë e tij është shumë e bukur dhe më dhimbset aq shumë ajo vuajtje që ka ai ideali për atë vajzën që do dhe gjithmonë qaj. Shkrimtari preferuar. Nuk është se kam një shkrimtar specifike të preferuar, por si zhanër më pëlqen shumë të lexoj libra psikologjike. Kam shumë dëshirë të mësoj për mendjen, si funksionon mendja, si është mendja e njeriut, psikologjia, body language, këto gjëra mua më interesojnë shumë, kështu që lexoj shumë libra të tilla ose në fakt dëgjoj edhe shumë audiobooks. Si quhet shoqja jote ngushtë? Unë nuk kam vetëm një shoqe, unë kam një grup vajzash që i kam shoqe të ngushta, i dua shumë fare. Ne jemi gjatë gjithë kohës bashkë dhe ndihem shumë mirë që kam gjetur një komunitet, mund t'i them, të vajzave që mbështesim njëra tjetrën, duhemi shumë dhe bëjmë jashtëzakonisht shumë për njëra tjetrën. Cili ka qenë i ftuari që të ka acaruar më shumë nervat? Asnjë të ftuar nuk më ka acaruar nervat. Televizioni është televizion, ashtu siç duhet ta kuptojmë që është televizion dhe me arritur me u acaruar dhe me i marrë kaq thellë gjërat që ndodhin për një program, për mua nuk ka sens, kështu që gjithmonë çdo të ftuar që ka ardhi kam marrë me sportivitet dhe situata që kanë ndodhur janë thjesht momentale dhe mbas programit kam dëshiruar gjithmonë që t'i takoj, t'i flas, edhe t'i ka përxejm këto ndoshta ngërçet e gjërave, situatave që mund të kenë ndodhur gjatë xhirimeve. Si imagjinon të ardhmen tënde në fushën e televizionit? Unë televizionin e kam shumë qef, patjetër, është një industri shumë e bukur që t'i jep shumë mundësi. Aktualisht nuk është se kam menduar një gjë në thellësi se ku mund të jem o ku ta shikoj veten. Patjetër dëshira është e madhe për të qenë ndoshta një moderatore ose të kem një programin tim, pse jo dhe diçka në fushën e modës, besoj do më shkonte shumë të kisha një program lifestyle, jetesa, moda, why not? Por si dihet, për momentin do shohim se si të na rrjedhin gjërat. Djali të sheh në televizor, ka ndonjë koment? Po, mami shpesh më nis video kur japin këto programet në shtëpi, sidomos kur jam live dhe kur dal aty gjithmonë do më gish mami dhe ne qeshim gjithmonë në shtëpi se kur pyesin Charlin ku është mami, thot mami puna, mami televizori dhe është shumë e bukur. Shpresoj që kur të rritet të jetë krenar për mua dhe të jetë krenar për mamin që ka që i ka mësuar që të mos të dorëzohet, t'i ndjeki ëndrat e veta dhe të thjesht të shkëlqej kudo që ti ketë dëshira të shkëlqej. Keni menduar për ta zgjeruar familjen? Kudo që shkoj më bëhet po ashtu kjo pyetja. Kur do bëhesh me beb tjetër?
Nuk është se e kam ndërmend për momentin të bëj një fëmijë tjetër. Jam shumë e re, jam vetëm 29 vjeç, nuk mendoj se kam ndonjë nxitim të madhe për të zgjeruar familje për momentin. Fëmia është një bekim dhe jam shumë e lumtur që kam Charlin dhe dua ta shijoj në maksimum këtë fëmijë që kam, dhe pse jo me kismet në një të ardhme me zgjeru familjen, bekim do ishte, pse jo. Cilin personazh do të nxirje nga Big Brotheri aktual? Në vend të drejtë nuk e kam ndjekur shumë Big Brotherin aktuale, sepse kam qenë shumë e zënë me punë, me aktivitete, me fëmijën, me shumë gjëra dhe nuk është se kam patur shumë mundësi ta ndjek. Majsa ke ndjekur, cili është fituesi sipas teje dhe pse? Mendoj që është akoma herët për të parë se kush është fituesi ose fituesja, nuk I dihet asnjëherë, janë edhe më duket 3 muaj të tjera, aty ndryshon situata sot për nesër, lemo mas 3-4 muajsh, kështu që kushdo që të fitoj besoj të jetë shumë e merituar. Cili ka qenë mësimi më I rëndësishëm për ty nga Big Brother? Ka qenë se kam kuptuar se kush më do në të vërtet në jetën time. Mendoj se gjithmonë kemi shumë shoqëri, shumë njerëz në jetën tonë që shprehen dashëmirësi, pastaj kur ti je në momentet tuaja më të vështira ndoshta ose në situata pak të çuditshme, aty ti e kupton se kush bën realisht për ty dhe kush të don në të vërtet, kush të mbështet, kush e kupton se kush je ti, dhe kur kam dalë nga shtëpia kam kuptuar se sa shumë më duan njerëzit që kam afër, sa shumë më do familja ime, sa më kam mbështetur grupi im që shoqet. Nëse do të kishe qenë ti fituesja, çfarë do të bëje me paratë e çmimit? Well, ndoshta kjo është një pyetje pak kështu se nuk e fitova, nuk arrita as të shkoj në finale, kështu që një botë paralele, nuk e di, por personalisht do kisha, e kam shprehur edhe më përpara, do kisha shumë dëshirë të hapja një fondacion për njerëzit në Shqipëri që kanë disleksia, një diçka që gjithsesi e kam shumë dëshirë ta bëj, që t'i jepja ndoshta sa më shumë njohuri për temën e disleksias dhe support për njerëzit që kanë dëshirë të bëjnë testet e disleksias, që ndoshta qendrat e tilla më duket se nuk ekzistojnë në Shqipëri, ose ndoshta nëse ekzistojnë t'i jepja një mbështetje nga ana ime për t'i zgjeruar më tej. Çfarë ke gjetur në Shqipëri që sta ofronte Anglia? Diellin, kohën e mirë, plazhin. Mendoj se gjithmonë njerëzit më thonë, po kjo si e la Anglinë dhe erdhi në Shqipëri. Anglia ka shumë të mira të veta dhe ndoshta shumë të këqija të veta, ndoshta dhe Shqipëria ka shumë të mira dhe shumë të këqija. Unë për momentin, në këtë fazë të jetës që jam, po e shijoj shumë Shqipërinë, kam njerëz që më duan, kam një jetes shumë të bukur, kam aktivitet gjatë gjithë kohës, e shijoj fshatin, e shijoj malin, e dashuroj detin. Ndoshta një gjë që njerëzit nuk e dinë për mua është që unë e dashuroj detin, aromën e detit, verën, nxehtësinë. A ke një hobi që po realizon për momentin? E ceka pak shpar që kam nisur kalorimin, po e shijoj shumë, I dashuroj kuajt, janë një hobi që kam patur për shumë vite dhe shpresoj ta zgjeroj më shumë si hobi dhe kam shumë dëshirë të bëhem ndoshta dhe në botën e kompeticionit të kuajve, të bëj jumping, siç e themi anglisht, me kuaj të bëjmë jumping në kompeticione dhe unë kam një gjë tek vetja ime që kur unë I hy diçkaje, I hy me kokë, se dua ta bëj në perfeksion, kështu që aktualisht po e praktikoj shumë si sport dhe e kam marrë shumë seriozisht. Ku e sheh veten pas 10 vitesh? Unë kam synime shumë të mëdha në jetë për veten time. Kam një dëshirë të hap një diçka këtu në Shqipëri, por është diçka pak shumë e madhe dhe do pak kohë për të realizuar, kështu që për momentin jam në punime sipër të realizimit të këtij projektit dhe shpresoj ta mas 10 vitesh të jem hapur këtë biznes, të jem në aktivitet, të jem e suksesshëm në punën time dhe shumë realizuar ndoshta në botën e biznesit. Ëndra jote aktuale?
Ëndra ime aktuale është të shkoj të haj një cheesecake, sepse po mahet shumë. Kam qytë ditën pankro. Kam qytë në mëngjes që po e mendoj këtë cheesecake. S'kam pushuar një sekond, kështu që të iki do haj direkte. I kam synimet shumë afat shkurtra për momentin. Dhe pyetja fundit, duke të lënë hapësirë për të shijuar cheesecake-un, me çfarë po merresh aktualisht? Cilat janë projektet e tua? Aktualisht kam shumë projekte. Dita ime është, domethënë, sa me një vend. Patjetër mund t'i ndiqni gjithë projektet e mia dhe aktivitetet e mia në Instagram, por për t'ju dhënë ndoshta një ekskluzivitet këtu, një diçka që kam shumë dëshirë të nis dhe jam në punim e sipër për ta realizuar, është të filloj një kanal YouTube-i vet dhe të filloj ca bloggings ose vloggings më saktë. Dua të krijoj ca video për jetën time dhe për të çmërinë time, sepse shoh që ka një interes, njerëzit duan të dinë se çfarë bëj unë, si është shtykohen. Kështu që pse jo me hap një vlog dhe me treguar pak për jetën time, se si e menaxhoj punën, familjen, biznesin, djalin, etj. Dhe pse jo me angazhuar pak. Francesca, faleminderit që ishe pjesë e Bordos. Faleminderit dhe juve, u kënaqem.